Vashdojmë emisionin në frontal me bisejde në studio. Kam tëftuar një ishtë deputet të kuvendit e Kosovës, kolegë timin gazetar, Milajm Zeka. Milajm, mirë së herda. Mirë së Besoj që sot ki shikus dveçant edhe këtu në, në studio në emisionit frontal, për posë vajzës të uaj që është aty, dhe kam i rësë mund të fokusu janë edhe dhe studentet u bëtës. Shpresoj që këta në morën studentat, po flasë për studentat e tu në morën si për këtë keqë që këta më bëmë mirë se ne. Pra nda ju një kam fëtuar që më të regu që është nuk dohet me kohë. <laughs> <laughs> e dhe pëse të edhin që jenë mesin e moderatorve dhe gazetarve që të qmoj edhe të respektojshë. Të falendroj për të, por kur ju të reguat dëndve që jeni ju më safir, e pa një dëshirë më të akushtë, që mirë dhe për ka. Do të, të lasim për të zhvillimit e fundit në, në FSK të ndryshimet në leadershipje e FSK, së mirë po edhe për tema tjera, e poshtë një urem që e keni bërë për general bashkimi e shalin. Unë me që në këtë fest madhore, ku i kemi tri festa komtare, shpallin e pavarsis, dalin e u që në laush, me 28 nëntorë, 97 dhe ditlinje e komandantit Adem Ashari, Lajmi maj mirë i pas shpalljes pavarësisë të Kosovës është vendimi i qeverisë për emrimin e generalit bashkemi ashari në krytë e ushtristë Kosovës mm -hmm. edhe me shumë të drejtë mund të themi që edhe dëshmortë edhe gjithë tranë për liri edhe fmitë edhe gratë dhe pleqët do ishin krenar me këtë vendim që ka ndohë sot. Nuk po flasë për bashkimi asharin si vetëm si pjestari familjes, mm -hmm. po po flasë për përgaditjet e ti ushtarake, për karakterin e ti jash të jashtë zakonshëm, shumë të veçantë, për disiplinën e ti, për modestin, i cili e, për krejt këto vite ka qëndru në heshtje, mm -hmm. e ka kry dëtyren me ndërë dhe nuk ashtë përzi në asë asni... një bosht politik, nësë një prononcim, ka qenë përthuj se njeri anonim. Mm -hmm. E dhe keshën problem për posë kësoj biografisë që e dim dhe më dhëmë për të dhe për familjen e ashore, e keshën problem edhe më shumë që për të për shkak se ka qenë shumë i heshtur gjatë kësoj kohë, asa ka qenë në, në ushtin e Kosovës. Tani me vones, po unë kam disa gjirime ekskluzive me te, që i ka banë miku im Bu Sand, operator, kameraman i përmosave botërore gjatë luftës me bashkimin mm -hmm. në prekaz, edhe besoj që gjatë këtyre dedve do të kemi rastin në bashkaresht të publikojmë. Jo, në kësha shpresu shumë që me i pas këto gjerime dhe me i transmitu tash në misionin frontal. Po, po, besoj që... Po, po, e, e, besoj që e dinë si është puna arkive, mm -hmm. su ne kam dikon 8500 orë gjerime filmike, të pa transmituar anë do që lidhen me shqiptarët në mesin në të rinë garant janë dikun nimi orë gjirime filmike gjatë luftës që janë në piesë gjirime të miatë personale, po dhe në piesë që i kam dhuratë prej kolegëve të mi në përgjith botën të cilët pasi që kanë vizitu Kosovën në përvotrat e luftës kur jo në këthu më kanë dhurua të bruto materialinë edhe njerë prej këtyre gjirime vanshtë edhe gjirimi me bashkem mjasharin në prekaz gjatë kuës të luftës. Mm -hmm. Dhe që të interesantë dhe si ka rritur bashkem mjasharit ta kaloj rrethen me 5, 6 dhe 7 mars të vitin 1998 gjatë të gjatë beteje se jasharajve. Ajo është interesant, përsta akoma koma ma interesant edhe për mu ma vlerësu se është kyqe ati në luft mm -hmm. edhe qëndrimi ti vazhdimisht në prekaz. Nuk ka qene let me qëndru në prekaz në basë asoj që ka ndull me 5, 6 7 mars. Mm -hmm. Por, që, dhe 7 mërës. Por lojmë i mirë është që përmendet edhe ju është që ajtashmë është në kryet forcë atramatosër e, e të, të Republikës Osuos, Bekim Jashari e bërë një posti më herët, dhe që si kora Demi Jashari të ishte gjallë saj lundër dhe të ishte me këtë veprim. Besoj që e, ka shumë të drejtë bekimi, edhe Adem Jashari, edhe Hamza, edhe gjithë familja Jasharaj, edhe ata që janë gjallë. Besoj që sot edhe Bacerifat të ndinë vetën shumë krenar mm -hmm. me këte veprem, po thamë edhe njëherë, mos të mendon dikush që bashkim Jashari është vu në kryte ushtris për shkakt për katsis ti familjare. Mm -hmm. Aja është vetëm një plus. Bashkimi Ashori ka orë në kryt të ushtris për shkakt meritav ti ushtarake, për gaditjes dhe kjo në ban dyher të lumëtër. Por une do të kisha një këshilë kështu për studentat e tu, që Facebooku ka kryu mundësin e krimit shumë gazetarve idiotë, të cilë të në mënyrë si përfaqësore përdojnë lajme. Ashtë mirë që në momentin kur tazom e mërohet një njeri i tilë si bashkimi ashori, se qëfar dëndjarje që studentat të lohen edhe të andjikin, do me thonë, historikun e mm -hmm. lajme të para dhe dyta do të me posë parasysh që e, sot, e, besoj që dhere me tash nuk ka posë askush në doni shkremë, por që më ka interesuar si mas shumë ti, ka qenë në reagimi sërbisë. Mm -hmm. Mediat serbe kanë shkru sëtë në njërë shumë brutale, por disa portalit të pavarura kanë shkru në njërë shumë dinitoze për vendosjen e generalit bashkimi e sharin kryu të ushtrisë të Kosovës. Mm -hmm. Do të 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 një forcë ka që madhe ushtarake prej një pjestarit një familje, është është fat i madh për këtë vend. Mm -hmm. Ëh. në krye të FSK-s deri sot është një mik i familjes Jashore. Po një njerëz shumë i çmuar, mm shumë i respektuar edhe në luftë, edhe pas lufte. Mm -hmm. Cilat janë raportet që Raman Roma ka me familjen Jashori? Unë e mendoj dhe jam i bindur që janë raporte të shkelqyshme. Kjo ja, po flasë raporte familjore, sepse këta... Motra um... mutra e generalit Rahman Rama është gruja e, e Adem Jasharit. Mm -hmm. Dhe më thonë, Lëzim Jashari dhe fmit e Adem Jasharit janë nipat e generalit Rahman Rama. Mm -hmm. mm -hmm. Ju keni bërë para disa ditësh një, kom, një postim në Facebook ku keni kërkuar dërheqen e Ministrit uh, Mejhaj, Po, gjithë që së ndodhe. A shumë e vërtit edhe prap kërkoj, edhe prapë mendoj dhe jam i bindur që qeveria kurte pas këti vendimi ka që dënjitoz duhet të dë vazhdoj me vendimet e tjera që të shkarkoj ministrin e forcës të siguristë Kosovës i cili ka kryu skandale e, e, të një pasnishme Por skandali më i fundit është urdhëri që i dha generalit Rahman Ramaj që ti modifikonte mjetet motorike të ushtrisë për ti ngjyrosë me ngjyrë të kaltërt dhe ti paraqes ato sikurse e mjetet e policistë Kosovës. Veprime tila për fatin e keqë ka bon vetëm policia dhe ushtria ish Jugoslave, mm. e cila i ka përdore dhe tankset e në gjërosëra e te modifikuara kunder populatës civile të Kosovës në atë kohë. Por qëllimi ka qeni mirë i ministret? Qëllimi, të nuk, të qëllimi nuk ka qenë as pak i mirë, sepse dërgimi i mjetëve të blinduara në veritë Kosovës nuk ashtë i mirë, ata qytetarë janë... Ishtë nevoj, ishte nevoj për dërguar si, të blinduara? Gjithmonë si pas ti, por, por në qoftë se do të kishte nevoj, atëre me siguri që do të koordinohe i këfori, E djetë që këfori ka legitimitetin suprem për mbrojtjen e Kosovës nga një sulm eventual nga ona e Sërbis, ose molitëziju, ose kush doqoft, shu që në bibazën e kësaj decidevesht shkruat në marveshje që mjetët e blinduara që janë dhorat për forcën e siguristë Kosovës mund të përdoren vetëm në rast të një sulmi nga jashtë në rast në tjilë... Por mund të lyhen ato mjetët dhe të përdurë nga policia Kosovës? Mund të nëgjërosën për Tani, policia Kosovës mund të kërkoj rritjen e bugjetet edhe të blej mjetët tjera. Ati e din që une edhe në atë ko kam thonë, ka qenë uh, krejtësisht uh, i pa nevojshëm dërgimi forcave speciale në verivën e Kosovës për tabelat makinave. Mm -hmm. sepse, sepse qeveria po të vend të një gjobë mm -hmm për qytetarë të Sërbis të azon 500 euro dhe një polic i komunikacionit të ndalon të një qytetarë nga Beogradi në Prishtin dhe të thoshtë më falë ke vendimin e qeverisju, jo, heqi tabelat, blokoja makinen, veja një gjob 500 euro, edhe as një i sërbis nuk do të në teritor tonin duke thy ligjin ose vendimin e qeveris. Kështu që a i vendim ka qenë show mediatik i Albin Kurtit, thjesht për të manipulu me qytetarë dhe për të fitu vota, por nuk i dhejzi edhe morrin dëshkimin nga qytetarët të edin se qfar debakli ka pësu levizja vetë vendosje në zjedhjet lokale. Jo, nësë përmi cilësu se dhe bogëllë, të kështë ka pas një ramje, po më gjatë u mojtë mirë. Po u mojtë mirë, po në kokër shpinës. Mm -hmm. Do thonë, po, se ka dhe mazi, do me thonë, ka mujtë mujt edhe makets, por në qovë se qytetarët e Republikës e kanë ndëshku politiken 15 vjeqare, e ju dashën 15 vjetë këti populli me umush men, që duhet me ndëshku partite vjetra, tash u dashën vetëm 9 muaj për me u mush mend edhe me ndeshku politiken e abuzive, spekulative dhe hipokrite të Albin Kurtit. Abuzive? Po, Albin Kurti ka abuzu me flamurin kuqezi, Albin Kurti ka abuzu me bashkimin komtar, Albin Kurti ka abuzu me të burgosur politik, me gjdo gjonë dhe para se të vindë në pushtet, asë njëherë nuk kanë shtë betu si deputet para himnit shtetëror të Republikës, para flamurit të Republikës të Kosovës, i ka vua ta flamuj të atje kuqezi, ndërso i theu gjitha këtu regullat. Pani, mirë, dhe më do që po respektojnë respektuan në simbolit e pështëshin. Uh, mira më këfil, dhe më thonë, ko njerëzë që ju banë në recept i mje ku të hajrë, ko njerëzë që ju banë hajmalia burdushit, mm -hmm. por më rëndësi është që njeriu me ardhë në kolosek, në autostrad, mm -hmm. dhe disimit, dhe, dhe kërë... i është... banë mirë dhe pushtetit. Sigurisht. Dhe, dhe kërë kërë e pëtën në lejsh, a je për bashkem komtarë, e nëzore vetën blof duke me ndu një rivë që këj sa ishte në opozit nuk e kishte ledzu fare kushtetutën e Republikës. E ka ledzu, <clears throat> po më basën atë ku nuk ka posë mundësi dhe të respektojt, të ashko është kërminister, du të ledzoj, do, Un, do, do, nuk du të ashkel kushtetutën e Republikës. Unë në. jam plëtsisht dakort edhe gjdo vendim që Albin Kurti e merë dhe që i drejtë, që shë kam lafdru për shambull emrimin e Ministrit të Shëndecis, doktor Rifat Latifit, mm -hmm. që shpo lavdroj emrimin e generalit jashari në kry të e ushtris, gjdo vendim të cilin e merë Albin Kurti dhe që unë mendoj janë shtë vendimi drejt, nga ona ime do të ketë vlerësim dhe lavdat. Mm -hmm. Nuk jam njëri që flasë vetëm bardhëzi për qeverinë ose për kryministrin. Pa është dëtyre jona, është dëtyre jona absolute si si gazetar që të themi që ashtë mirë, po mund të batë edhe ma mirë. Po, gjithë që shpesojmë që gjithë mund të batë ma mirë në këtë vend, se ka nevoj shumë për mund ma mirë, por po. uh, u interpretua të pak të nështu edhe u bë publikë edhe në mediat që Raman Rama dha dërheqje. A dha dërheqje, apo e dëtyruan që të jabë dërheqje? Tani, generali sot kështë edhe një intervjis në duket për me e ju i shumë shkurt, kështë thonë që bolë gatë kjo punë, e... Unë besoj që ashtë ma mirë të apresim deklaratën e ti. Nështë ta ka tha, bolë gatshkoj kjo punë nga momenti kërë në kanë parlemruar që do të ljarguhështë. Mundet, mundet. Dhe, sepse kemi pos informacionën ma herët që dukur përgatitur shkarkimi e ti. Që ka pos konfrontime dhe mos dëgjim të urdhrave të ministrit ashtë e vërtet, unë të po të them një skandal, se ku ka fillu konfrontimi i generalit Ramaj me ministrin e mbrojtjes. Që ditën kur ky ka shku në vizit në kazerme në ushtrist Kosovës, i rëthuar me një numër të malë të politzve të Kosovës, generali Rahman Rama e kishte kritiku, ose e kishte kshilu, ose kishte shprehur një mos knaqësi duke i thënë ministrit që më falë minister po, apo e dinë se ku ke ardhë, edhe nuk e posë nevoj me ardhë në ushtri me gjithë këto truproja. Edhe që këtu, do me thonë, ministrit një farëforme i kanë gjelë hatëri edhe kanë fillu pastaj ato fërkimet. Mm -hmm. Bas kësoj, ka ardhë këj urdhëri të cilin nuk e ka dëgju Rahman Ramaj, dhe ka bon shumë mirë që nuk ka, ka dëgju, sepse ka aruit mardhonjet me partnerët të tunë e, ushtarak, e, edhe Bruxellin, edhe shtetet e bashkurat e Amerikës, dhe ljumë të ne që kemi general të tilë që nuk dëgjojnë urdhra të loj loj, shëmë nga njërë... Nuk dëgjojnë urdhra, po shkarkuar me pas. Po, vetëm më sarro diqka, se e, ashtë një general në shtetet e bashkurat e Amerikës që nuk dëgjoj urdre në presidentit Trump, dhe ashtë generali Jackson, e, i cili nuk dëgjoj urdrat e generalit Wesley Clark, mm -hmm. atëhere për të dëbu forcat ruse nga e, aeroporti Aroporti. i Prishtinës. Mm -hmm. Kjo është, dë me thonë, tema që studenta tu duhet me i lezu, dë me thonë, konfliktet, me, me ditë gjithmonë ilustrimin me shambuj, me citime, që në qoftë se qenka generali Rama Rama që nuk ka dëgju urdhra, atëre lindë pytja, kemi shambuj të tjerë, të generalve të tjerë që nuk kanë dëgju urdhra. Po, ashtë... po veç shambullet që po jepët, dë me thonë, ok, oh, nuk dëgjën urdhra nga politika, por me pas, dë të me dha dërheqë ose të shkarkojnë. Jam shumë i bindur që generali Rahman Rama është shkarku. Odo mm -hmm. kjo është një, një shambulli kesh? Une po themë edhe njerë që Albin Kurtit do të bëndë shumë mirë shkarkimi i Ministret të Mbrojtjes. Mm -hmm. Do të ishte mirë për te, sepse do të demonstrante një besim në raport me Bruxellin dhe shtetet e bashkurat Amerikës dhe une e di edhe një skandal tjetër që ndërlidhet drejt për drejt me Ministrin e, e Mbrojtjes e, që ka të baj me qeverin e Izraelit, me një kompani izraelite, për, për cilën, po, për cilën do të flasmi në ndonjë emision tjetër, por që kjo kompani Izraelite ka ardhë e ka taku dhe kjo ka dolë në konferenës shtypi me këtë kompani, Ministri Mehaj, pastaj u ju këthyn ata në Izrael dhe i përgadit e një vizit zyrtarët në velit matë lartë, deri të Ministri i Mbrojtjes dhe Ministri Mehaj i këputit gjitha komunikimet me këtë organizatë Izraelite, e la një këshiltare femër, që nuk po më kujtua emri, që të komunikante me këta dhe i tha që nuk mund të vim në vizit, sepse ne jemi ministri dhe nuk vizitojmë një shtetë për mes një organizate private. A veç takimi ishte të deri në nivel të ministra në Izrael. Edhe kjo është një skandal shumë i malë, i cili deri me sot është në bajtë në heshtje, por që besoj që do dalë publikisht këtë skandal. Mm -hmm. Ju jo vështë të rguat dhe shkanga këtë skandal të ashtë të shumë Po, po. Të... Po, shkakimi me gjatë të nuk pritet të ndonë... I kam, kam njër... letër kembimet, po tash, më varet i natët e kryministra vë tonë, apo këtën kjo është në mënyrë identike si kur një gazetar ju ti me bon një skandal në redaksi mm -hmm. dhe ti për i natë i temë, vend që me mbrojtë redaksin dhe imajin e televizionit, ti nuk donë me shkarku gazetarin, Kjo është, dëmë thonë, punë që ndodhë vetëm në vendet balkanike. Por mm. jashtë, jashtë në dëshkosh për gabimet që i banë. Mund të keshë diken shumë mik privat në redaksia, por kur banë një gabim me rrëdhe edhe në dëshkim. Po, sigurisht. <coughs> Ndërku, po flasëm tash, tash për një shpërblim që ka ofruar qeveria Kosovës 20.000 euro për një person i cili dushodhë që ka shkaktuar vrasjen në, në Glogjanë kanë kaluar që nga e pramta, dhe më dhënë së dështë ditë e martë dhe nuk kemi enda asnjë të dëshuar në lidhje me këtë rast. Dhe gjë për vrasin e randë në, në Glogjan, unë dhe gjëva një miku në nuk po e thamë me emër, sepse e ka thonë prej zemrës edhe prej shpirtit të plastë, por kështë e bon një shkrem duke thonë në ishala nuk ka qenë dorë shqiptari që ka kry këtë krimë. Po. E, mu nuk më pelqenë në këto gjonat të tila, sepse krimineli është kriminel, vrasësi e është vrasës. Një kriminel dhe një vrasës nuk dalon njërë absoluten nga një vrasës grek, ose malazez, ose macedon, ose serb, ose qka do qoftë. Dhe jam shumë i bindur, jam shumë i bindur që këtë njeri që ka kry këtë vrasje është shqiptar, ka qenë një vrasës amaterë, i paguar nga dikush që besoj do dali shumë shpejt dhe jam e për mua vetëm ia pis tash konfliktin mes kompanive të autobusave, konflikti dhe duke qenë ky vrasës me pagesë amater, ai ka dalë për të vrarë shoferin e autobusit. Mirë, por në momentin që ka filluar me gjujt me me automatik, janë në vrarë edhe dy nxancë dhe është plagosur një tjetër. Po ishte akt terrorist. Po ishte akt terrorist. Ë do të ndodhte në momentin kur ndoshta <clears throat> para pak minuta autobusi kishte 50 nxënca. Ë hmm. dhe është hmm. kështu apo jo? Hmm. Dhe zbritën nxëncat. Tani kur zbritën nxëncat erdhe vrasja, do të thonë me 7 nxënca që ishin brenda. Një akt terrorist, ky njeri mund hypte në autobus dhe mund të eksplodon të autobusin. Teoria ime <coughs> dhe bindja në bazë po thëmë në të analizave dhe në bazë të analizës të punës time që morë me gazetari hullum tuse, kam punu për këthy s'ko gjatë për asë të tila në policinë Skandinave, më qojnë tek rëfimi i ati e, djalit, kur thot që shukujmë para Poj, disa ditve, më tha që shoferat e autobusit jënë shtynë me zvete <coughs> shtyn edhe kishin konflikt me zvete. Shiko, kemi jetu një kohë të rëndë pandemis, të e pe ajo gruja në vlorë, <coughs> një farmaciste jashtë zakonshme, me një edukim superior, vajza një mjë ku shumë të njërë në Shqipëri, e morri bebe në vetë, djali një vjetë që dhe këcej prej katit pestë dhe boni vetë vrasi, ha? Ja? Shë që kemi pastaj në Itali e, ndodhen lloj-lloj lë krimesh. Kena jetu kod gjatë në pandemi, mm. jemi në një depresion të jashtë zakonshëm, me neve nuk fleta askush, fmit ton breziri rrinë 24 orë në celular, të i bon qatë, edhe ju kryon edhe celularin një, një depresion të jashtë zakonshëm, dhe une po them që këto janë pasoja që duhet të merën institucionet e këto institucionet në Kosovë nuk egzistojnë. Po, këto institucionet, a bënën, mi shumë sa duhet pra për arasi në Glogjan për të, të arestuar personin ose personat të cilet avepruan, që shë duhet apo? Une nuk gudzoj me hynë punën e policisë, sëpse nuk më lejohet me hynë në analizë të atilë, jam shumë i bindur që policia jo ka botë pa mundurën, edhe po e bandë të pa mundurën, se gjithë jemi për arrestimin. Uh, unë vetëm e kam, <coughs> e kam një thyrje publike, unë mendoj që ma mirë ka qenë Ministri Sfejqla me bo një thyrje publike, me thonë që ata të cilet dinë, dhe unë jam i bindur që din, ka njerës që din se kushe ka bon vrasjen, dhe u doshtë ministri me të regu që edhe mos kalzimi i vej pres penale asht... i vrasjes ashtë në dëshkus, kështu që tjeni shumë të bindur që do të zbulohet. Ministri bërë i thyrja vrasës që të lejmëruhet. Po, po, dhe po, me kon vrasi mu lejmëruaj njerëzit që bojnë vrasje prej, zemrës plasë të koroste kur e vrojnë di kanë në thirën vetë policinë po. dhe dërzona, Ky ka qenë vrasës me pagesë. Mm -hmm. Nuk ka qenë vrasës që ka bunë vrosjen prej zemrës plasë, sepse po të kishte konflikt me shoferin, a i kishtë doli pa maskum, po. e kishtë pritë shoferin edhe e kishtë vrojnë. Po të jeshtë, ashtë pak më thellë, ashtë asht rast shumë, shumë, shumë inderlikumë, rast që nga ka shuku gjithve, mm -hmm. ne që jemi prend dim që ka do të thot me prit vojzën nëse djallin me tarë në shpe, me tarë dhe i vdekur, po... Arto të, të mashme që ka ndodhë, por ja. jemi në fund, por të flasim pak nëse i kini relaxua raportet me Enver Dugullin? Me Enver Dugullin, une gjithmonë kam pos raportet relaksuara, nuk e kam besu do me thonë që që menduria edhe shizofrenia e ti arrin deri në atë shkollë që a më fy mu për shkak të reagimeve të mija publike. Për informacionin tanë, unë jam a i cili e kam organizu në vite të, të dhejta e në verdugullin në levizje në legale, folë vlojt ti në ser dugullit, a më ka fy e që në fakt e ka fy vetën, duke në zirë duke nëzirë një letër nga një proces verbal i një gjygji në vitin 1981, ku unë kam qenë ndoshta 25 kg i torturum dhe më kanë morë në atë kohë u dë me dhunë, Lutfja Jozi, me disa policë dhe më kanë dërgu në gjukatë, si dëshmitar në proces gjyqësor, ku pastaj dolen edhe Ismet Sopi, Puh. edhe Bajram Gashi, edhe jadhan përgjigjen e në verë dugollit, ku më thujnë, a i nje këta persona, unë e thamë nuk i nja. Mm -hmm. Ashtë në proces gjyqësor, do më thonë <coughs> gjithë deklarata ime. Ta një një, një pëse ashtë e në verë dugolli në këto përmosa ka që njëri hajvanë, edhe jullë të më qunë mu znaqk, ku edhe znaqk e kemi... Maran është mi thonë hajvan. Më falë, a shumë maran mi thonë hajvan, duke pas parasysh që unë po, po e fy botën e hajvanatit, duke krasu me enverin, sepse nuk ka hajvan në këtë bot, nuk ka as tiger, as arush, as ljop, që ty të fynë. Do me thonë, veprimet e njeriut, bota njerëzora është për mu shumë ma e poshtër në veprimet këqia, sëso sa bota shtazore. Dhe unë ta në e kësha verit, mm. qka do edhe me më qujtë hajvanë edhe qka dunë, por me më qujtë mu znaqk. Qa që e quyt... puna znaqkës? Znaqk, kur ka dri veseli atere u talë me vetë vendosjen, edhe më tha milajim pëse se ke vendosë znaqkën, flamurin mm -hmm. komtarë. Edhe prej kësaj, prej kësaj... Meti novka znaqkë. Me meti, do me thonë, novka cilën e morri një, një psikopat, avokatë, nuk po du mja tho emrin, dhe, dhe tani e në verë edhe më qunë edhe znaqk. Kjo më ka prekë. A po kuptan, thot mi lajmë zeka viz znaqka. Dhe në fond, në fund, e dinaj që unë me pas full në 81 dhe të nishën, ose edhe masi jom arratis nga Kosova, ishin burgos minimum një 100 burrat Kosovës, mm. një burgos plot kusheri tu duke mm -hmm. fillu nga Arif, Sylani, Daja Syl, do me thonë e plot të tjerë. Une kam qenë ilegal në familjen e Gjev Ladrovcit, të baba i, i Gjev Ladrovcit, mm -hmm. dhe imaginoti me pasfull unë i shburgusë dhe bacjavdëll, edhe prembu zhala, edhe, edhe plët intelektual i dhënë me në vërdukullin. Vetëm pëse une, une reagova, shiko, reagimi jam ka qenë të blerta dhe livë. Ky e fyllë shumë blertën, lidhur me gafin që e bani. Me kubin po, e kumanovës. Për rast në kumanovës, një gafë cilin e beri blerta, dhe që une e mbrujta blertën sëpësisht ishte gafë. Mm -hmm dhe blerta, blerta bëndin një krasim të pa vend, e dhe në dha, ajo so, edhe po, kërkoj folje. folje për këte, do me thonë, dhe e në verë mund të thoshtë që milajimi e ka shumë keq, që po e mbrun blerten, bam e bam e bam, le të thotë ai çka të duan për mua. A u kupton? Po unë nuk mundem me thonë se Enver Dugolli ka qenë ndonjëherë bashkëpunëtor bashkuntori Udbes. Mm -hmm. Unë nuk e them atë për ndërgjegjën time. Unë këndërshtarët e mi, matë më laj politikë, kur njëtën time nuk i kam akuzu si bashkëpuntor të udves... Po, si mund të thua shënë verit bashkëpuntor të udves, sepse njëri ka, ka hjek në përburgjët të pikrisht të udves. Të... Dhe gjo, dhe gjo e, kemi njerëz të cilet edhe në përburgjët e udves jënë shëndru në bashkëpuntor të udves, për thotin e zi. Amo, më unë nuk mui i mi thot dikuj edhe me post një milion fakte mm -hmm. e një milion argumente. Për enver du nuk mui i me thonë, për diri sa ja di biografinë e ti që ka dhonë kontribut, ka qenë organizatorit demonstratave në drenaz viti oh. 1980. -ni. Sa do që njerëzit folin e, e vjelin, e, e, e ndaj meje, unë kam tjetër etik, tjetër etik në raport me ta. Ne kemi posë për shambullë polemika dhe me Ramiz Zladrovqën, shumë të rana, po në kur Ramiz Zladrovqët nuk ja kam mohu angazhimin pa. e ti kontar. Të njëtën gjënë e kam edhe për enverën. Unë e mendoj që enveri e ka tërpru vetëm. Ti të e kej Drez Hysenin, tazom i cili i cili ashtë, ashtë burgos në vitin 1985-86, e ki Elmizeke, e ki mm. Vezire Malokun, po të them emrat të cilë kanë qenë bashkëpuntor të mit, mm. të, e ki Izet Ibrahimin, mm. i cili kur nuk ashtë burgos, kur nuk ashtë zbulu, dhe ka qenë në legalitet me neve. Edhe vetën veri, edhe vetën veri, si kur unë të kisha tholë, për shemull në ndonjë një rastë, edhe pse u denu, në verdu gulli u denu vetëm për organizimin e demonstratav të edhe të nishës. Por, si kur unë të kisha fol, e kishin rikëthy prap në rikëgjukim, edhe automatikisht e kishin denu halo ma shumë si pjesë e organizotës ilegale. Pra ndaj nuk i falet një rikë t'il. Unë e kum polemika shumë trauma, për shambull në emigracion dherin vrasje. Dherin vrasje, dherin vrasje, me Ibrahim Kelmendin, mm -hmm. kam posë uh, konfrontime tjash zakonçme me Gjafer Shaltrin, kur një tëntime, të nëtime, këndërshtarët e mi, nuk i kam qitë në të udbes. Mm -hmm. I kam qujtë njerëz të frustrumë. Se bëri këtë ndërë? Në veri, pri që ka hynë vetë vendosje, është bëndë, do me thonë, një super i fshimë në trunë ju ka pastru komplet truni dhe e boni po harroa esenca ku ta, ta. prekaj. A ju prek se unë e thash gjdo gjon, mbas luftes në karrierën tonë e politike dhe ushtarake i ke dhurat prej Hashim Thoqit, Kadri Veselit edhe Ramush Radinajt. A ta mërë të mendja që e në verë i cili një dhe vetë s'ka qenë as ushtar i ish Jugoslavis, as ushtar i u qykës ishte bondë njerë, ata ta u në ambasadën mm. e Kosovës në Tiron pa miratimin e tyre tre njerëzve? Po, s'ka mund të bëtë qenë u shtarur që kësë, përse ka qenë borg, në burg në atë dhe, në regull, po, të pas qenë burg, ka plët që kanë qenë burg, po ata she nuk ish bo, mm, mm, në përsy kë nuk ish punu. O në vejtëse të ambasadës, në Tiron, nuk ish mujtë me fshinjë, pa miratimin e ashim thot që të të ka Dhe, kjo e preku, Dhe, kjo, une, Ti e ta kam thonë edhe privatisht, e hisë sëmë vje marrë me thonë edhe publikisht. Ramush Haradinaj e ka thirë Ragim Zatricin me marrë mund punë në Radio Televizion të Kosovës. Mm -hmm. Gjithmonë e kumë përmenë si diçka të mirë. Në që se unë ta kam botu një të mirë, ta kam kryu një mundësit punësimit. Po. Pse mësë me thonë, unë nuk flasë me mlejnë zekën, apo që të mirë ma ka bonë. Po. Këtë rast nuk është mirë për ATK-n që dikush e thret, një politikan e thret ATK-n e thot merrën punë me për shkak. Nuk ka mirë, po ti e din se ton çashtu je na hinjel, atjet, hinjel, tjet, dhe hi, edhe ti kur je kon atje çashtu je <laughs> hi, edhe ai tjetër e toni në çashtu. Po do po kjo, kjo kesh. Po se po shumë kesh. Jo, kjo jo kesh për ATK-n. Jo ke meritu, ti je unë. kjo kesh për ATK-n <laughs> <laughs> <kjo kesh> <laughs> po vao. Po un fal, po çita e kanë bë gullash hungarezë ty Klosa politike ka bë. Përpara Hashimi Kadria, krejt këta kanë telefonura mushja gëmqiku, e lëdëkëja ta është vëvëja, mm. e kanë rogë vëvëja, këta po dojnë me plasë radio, televizion e Kosovës, për detë të imaginati sulme, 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 ja kanë nëllë edhe bugjetin, po e është tem tjetër. Mm. Po si do qoftë, po të e më dhe njëherë, duhet me posë kujdes ne, kur e akuzojmë një një, një tjetërin. Ka plëtë rastë e këtu që unë nuk flasë me ta, por në për pjekjet e tyre, në vujtjet e tyre, une kam kujdes që ka flasë. Une kam kujdes që ka flasë për enverin, për arsye se kam hongër bukë. Enveri ka mm. hongër bukë familjen time, i ka gatu nona ime dhe nona enverin ka gatu mu. Pse bo njerës ka që budalë, për shkak binje o politike, në veç Kosovë mm. e këmpad. Milihe me të falendrojë shumë që ishë në emisionin frontat. Shumë falenderit. Për të një të ndërruar shikua, që po qëndran me emisionin frontal, ndërku ne vazhdojmë këtë magazin informative me informacionet të tjera dhe flasin pikrisht për Glogjani, sot ka filluar me simi në shkollat e dëndë zëndzve të vrarën në Glogjani, shokët e klasës i kanë kujtuar